të rëndë dhe ty. Do mendoj që rastet të tila janë gjithmonë një moment reflektimi për rëndësin, por dhe për vështirësit që ka shërbimi zërfikës. Dashur motra e vlezër, dashur miq, përfaqësues të trupit diplomatik, që rastin të përgëzoj dhe të falenderoj të gjithë partnerët tanë me cilët punojmë çdo ditë për ta reformuar këtë shërbim, për ta transformuar, për plotësuar nevojat që kemi. Dhe e vërteta është që sa i përket shërbimit zjarfikës nuk ka munguar dhe nuk mungon dëshira e miqve të Shqipërisë, e partnerëve të Shqipërisë për ta mbështetur këtë shërbim, i cili na duhet shumë shpejt të përqaset me standardet më të mira europiane. Rruga jonë dhe drejt antarësimit bashkimit europian duhet ta transformoj sa më shpejt jetë mundur edhe këtë shërbim, për qënë një shërbim me tjetat standarde si në vëndet më të përparuara të bashkimit europian, sepse edhe brënda bashkimit europian ka shpejtësit ndryshme dhe ka shërbime me standarde më të mira apo standarde më të ulta. Ne do të synojmë që të kemi në shërbimin tonë të zjarfikës standardin më të lartë. Shumë falenderit dhe na vaftë mbarë ky sezon i rëndësishëm që kemi përpara. Republika e Shqipërisë, Ministria e Brendshme, i akordon përmes drejtorit përgjithshëm kryes zjarfikës Bardhok Shytit certifikatën e karrierës. Për meritat veçanta, profesionalizmin dhe për kushtimin e treguar dhe dhënien e kontributit në rritjen e standardeve dhe sigurisë publike në shërbimin e mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimi. Zjarfikse. Me dorën e djathtë, jo me të majtë. Ti, ha, bravo. Këta janë zjarfikse rinore. This is the youth kids. Yes. Qetso. Qetso, uli i duar të rinë. E do nga komandanti, jo nga unë. Si e ke emrin ti? Dea do bëjë zjarfikse? Bravo. Kudi si e ke emrin? Ajla. Edhe ti Ajla do bëjë zjarfikse? Bravo. Kudi si e ke emrin? Darja. Bravo. Sa të bukur e keni? Waaa, faleminderit. Faleminderit, faleminderit. Këta janë grupi shpëtimtarët e vegjël. Pa, shumë mirë. Pastaj kemi edhe tigrat e zjarrit dhe të gjitha janë në logon zjarfikse arinore. Shumë mirë. Bravo. U përkujtua dita ndërkombëtare e shërbimit zjarfikës, ishte edhe ministri i Brendshëm zoti Taulant Balla, i cili mbajti fjalën e tij, theksoi nga ana tjetër se do të punohet më shumë për transformimin e këtij shërbimi. Ishim me lajmin e fundit. Faleminderit që na ndoqët.